Vaksina, 200 euro për ta derdhur jashtë, nga Lorenc Vangjeli. Në Francë nuk mund të hysh në Luvër për të parë Mona Lizën, në restorant për të provuar një pjatë me djathra. Nuk mund të hysh në metro apo të flesh në hotel pa treguar më parë Green Pass, provën e vaksinimit antiCovid. Të njëjtën gjë janë të detyruar ta bëjnë edhe shumica e të punësuarve, të cilët rrezikojnë të humbasin vendin e punës nëse nuk pranojnë të vaksinohen. Në Gjermani, rregulli 3G kushtëzon që vetëm me test negativiteti apo vaksin mund të shkosh në stadium apo të krehësh flokët. Edhe gjithë në Evropë, nga veriu në jug, nga Danimarka, në Austri, Zvicër, Greqi e të tjerë, të pavaksinuarve po ju ngushtohen hapësirat e jetës normale. Përtej Atlantikut, në SHBA dhe Kanada, dhe masat po shpërsohen gjithmonë më shumë, në një përpjekje për të ndaluar me forcën e pengesës atë që arsyeja nuk po arrin ta bëjë dot. Në kapaqe as më në jug në pajsor, Australia po ndjek të njëjtin trend mbyllje dhe masa shtrënguese. Në thelb, ideja është e ngjashme kudo. Asnjë vend nuk të detyron vaksinimin, por një spiralë masash e bën pothuaj të pamundur jetesën për të pavaksinuarit. Kudo dhe gjithmonë më shumë, ata po gjejnë veten të përjashtuar nga jeta shoqërore. Në Tiranë është ndryshe. Ka javë që ka nisur të funksionojë një treg ndryshe, një treg kriminal për vaksinat. Jo për t'u bërë, por për t'u shmangur vaksinimin. Ka sekser që i gjen pranë qendrave të vaksinimit që në këmbim të rreth 200 eurove mund të gjeni infermierin e duhur. Bën sikur të shpon në krah dhe derdhi jashtë lëngun që premton të shpëtojë jetë. Brenda çmimit sigurohet edhe kartoni i vaksinimit dhe mund të shënohet edhe emri në e-albenja. Kryesisht mosha të reja, por dhe naive skeptik që gjenden kudo me shumicë, janë kërkuesit e këtij tregu të ndyrë që afron gjithmonë ofertë. Kritikët e rëmës, cinikët e gërtës, por dhe ajo shumicë e frikshme e botës së internetit. Të gjithë mallkuesit profesionist shpërthyen në urrëtie kur ca pak doza Pfizer ju dhan shqiptarëve të shquar mbi 80 vjeç. Ai vrerë helm liksie mund të shplahet disi nëse mirë kuptohet frika që qenia njerëzore ka ndaj vdekjes. Në kushtet e mungesës së vaksinave në të gjithë botën, shumë kush ishte i gatshëm të paguante gjithçka për të injektuar çmimin e shpresës në trup, me para apo me miqësi, me ngulm dhe panik. Kush nuk merrte dot vaksinën, shënjonte si të paaftë qeverinë që nuk siguronte dot atë që mungonte për të gjithë botën. Por shumë shpejt, si me magji ndryshoi gjithçka. Dhe ajo që ndodhi më pas, është krejtësisht e pakuptueshme për një danez, gjerman apo britanik. Është kriminale ajo që nisi të ndodhë. Radhët e gjata të vaksinuarve u zëvendësuan me rreshtat larush botës së antivaksinave. Kush shante deri dje pse nuk ishte vaksina mjaftueshëm, sot urren çdo mas që mund të shtrëngojë jetën e të pavaksinuarve. Mbledhjet e tolerimet, harpime dhe mungesa e çdo kujdesi individual ndaj pandemisë e ka bërë Shqipërinë të duket siç është, një ishull i absurdit në Evropë. Ndaj në këtë absurd, do të vazhdojnë të jenë shumë ata që vetëm për ta derdhur jashtë janë të gatshëm të paguajnë së paku 200 euro. Është e drejtë e çdo individi të refuzojë vaksinimin, por është e drejtë e shoqërisë që të refuzojë çdo individ që i kërcënon shëndetin. Ata që mendojnë se vaksinimi është një proces okult seleksionimi i popullsisë në thelb, kanë të drejtë. Po ndodh pikërisht kjo që seleksionimi social dhe natyror i njerëzimit, por me një diferencë. Ikin ata që refuzojnë të vaksinohen. Në të gjithë atë grup me skeptik anti-vak, kush paguan për të shënuar emrin, por pa për vaksinën, ja ka hedhur të gjithëve. Ata ja kanë hedhur vetes, sepse kanë një certifikat që u shmang privimet, shtetit, sepse tashmë janë një statistikë e rreme e Edit dhe Gertës, miqve dhe të afërmve, sepse ata ju afrohen pandroje. Vetëm sëmundjes nuk ja hedhin dot. Ata janë pjesë pa diskutueshme ati pëthuaj 100% që të vdekjeve nga Covid-i, të cilët janë të pavaksinuar. Marrëzia nuk ka kur çmim të qartë, por për të paguhet gjithmonë. Shpesh më shumë se një herë për të njëjtën marrësi. Pendesa për fundin që shpesh nuk harron të vijë fiks tek të pavaksinuarit, nuk i hyn në punë askujt përveç vetë viktimave të marrësisë. Në Shqipëri ende është luks të mendohet se në stadium, restorant apo edhe në spital mund të hyjet vetëm me Green Pass. Tirana nuk është as Parisi, as Gjermania dhe as Vjena. Fatkeqësisht, Tirana nuk është as Stambolli i mrekullueshëm. Edhe Evropë, edhe Azi, nga i cili otomanët e dikurshëm i stërvitën shqiptarët në sportin kombëtar, shijimi i marrëzisë për t'ia hedhur sa herë kanë mundësi qeverisjeve të tyre.